Prizreni të thuash të ndërshe kuj është daluar për pastërti dhe për qendrën e një orë Shadrvan. Mirë po sot, shumë qytetarë janë ankuar tepër lidhur me mos pastërtinë e trotuarit që është për skaj Lumbardit nga ura e komunës deri tek ura e Kaltërt. Në këtë pjesë po të kalosh era kundërmuese, është edhe një pamje e cila se cili qytetar i aprish disponimin dhe shijen që edhe njerë të mos kaloj në këtë rrugë. Për post nevojës që lisat në këtë trotuar mund të krasiten edhe shpezat pastaj të mos e ken strete vet me këtë trotuar, është fakti tjetër se trotuari është i stërmbushur me ashqitje zogjësh që kundërmon erë të rëndë dhe të padurueshme. Askush trotuarin tani e sa ko nuk e pastron. Këtë ankesë sot e kanë shprehur me dhjetra qytetarë të cilët kërkesë të vetme kishin pastërtinë e këtij trotuari, ose përndryshe kjo tashmë nga një trotuar i bukur do të merr emrin trotuari i kundërmimit. E gjithë kjo arrihet duke e pastruar trotuarin dhe duke krasitur lisat në këtë trotuar. Prizrenasit thonë se mezi ja dalin kësaj rruge nga kundërmimi. Shë, shumë pengon. Me pastru normal duhet. Duhet me pastru. Rrugë të qytetit e më pastru më si pasteje? 34%. 34%. Shemë, në lagja bashkëdhe në kubane june, më bërdo kam mos e kije. Ka një pastërti, po sa është e mjaftushme, është një pikpytja e madhe. Vetëm kjo era gjatë kalimit, edhe kur është koha e mirë, qaq është një erë e padurushëm që me të vërtet duhet me bo që mos kur gjo mos më konë, ekziston mundësia edhe Prizreni, falë Zotit, uj kemi, sa të doni vetëm një angazhimi vogël, kishte me qenë shumë ma mirë, edhe me të vërtet kishte me pas një pamje shumë ma të bukur. Duhet me pastru, s'pak ose para vaktit me shkun penë, pak të nëse kara pe penë dhe. Kjo era shumë e rana. Është shumë e rana, është që një javë dy, më zga bërshë. Sa ka lajon e këtu që dy javë, moj me thanë. Me pastru? Me pastru. Po. A du me mërë tjerë, pas një me shtarë ka lajon të bërë? Po. A, shumë. Thanë. Po ditë është se të inspekcioni duhet mërë me këto punë, të komune. Po normal edhe me pastrim. Ka në gjithë se duhet marrin masa për me pastru këta trotuar, se Prizrenin, për gjithë nuk e meritan një gjatë të tjë dhe vërtit. Ka të kalan këtina kjo here keqë, ku ndrëman shumë keqë. Dhe një anë i pasqyre keqë për Prizrenin, për si qytet historik. Me pastru, komuna me intervenu. Sëherë vini këtu pari, si e përjetoni këtë rrugë? Shumë keqë, era katastrofal. Po, në për në pëngon, sigurisht si në pëngon. Si për ju pëngon? Qa keshet me ndu me bo, shka du të me bo për shumë? A, shka me bo, ka shumë me bo, kretari i regulon e to. Por, përveç kësaj, shumë Prizrenas kanë ankesat e tyre dhe lidhur me mos pastërtimin e rrugve ose larjen e rrugve që tash me komuna, si që duket ka realizuar një tender për larjen e këtyre rrugve. Qytetarët ankohen se asë nuk mundën t'i hapin dritaret, sepse ata pos pluritës mund të kenë asë një përfitim tjetër. Pra, pengesa e larjes e rrugve, Prizrenasit mendojnë se pua dëmton shëndetin e tyre. Që Prizreni me të vërtet është një qytetë me vlera jashtëzakonisht të mëdhaja që e meriton me pas një pastërtim shumë më të mirë, por unë personalisht sot edhe për çdo ditë kur dal me hec mundeni vetëm një sy me aqit Bistricës shipni uji i burimit rrjedh Lloç, edhe me të vërtet nuk e meritojmë me pas këtë gjendje edhe trekës, edhe për rrugë. Si pas mendimi tim, rrugë pastrohen ashtu, për ka dhe probleme tjera shumë dhe matë mdhaja. Për shumëll tregu i gjelë për të atje, është isë ato tezga të rinë, gjitha zbrazë, kurse malit ekspozohet në për rrugë, edhe pengon komunikacion, edhe pengon njërës atyme. Dutë për shdo natë me ujme pastrohen, se pluma shumë po vjenë. Rrugët dhe i diku natërështë se po pastronë, nuk onë që janë keqë, mirë po që kjo pjesa bashkëtu njërët Prizrenit shumë keqëm në këtë rrugën rëndzja demaj. Të gjithë të anketurit sot mendojnë se komuna në këtë pik duhet të shtoj kujdesin,
sepse shëndeti qytetarëve në njërën anë dhe dëmtimi i imazhit të qytetit Prizrenit si një qytet i pastër kërkon më shumë për kujdesje komunale. Të shpresojmë se ankesat të qytetarëve nuk do të shkojnë në vesh të shurdhë.